Një djalë tjetër i talentuar i suksesshëm në Zvicër, kryetari Future Steps, që shpesh herë vjen në emisionin tonë dhe kërcen, i ka hyrë muzikës, i ka hyrë tregut muzikor, ka bërë një këngë të mirë, sonde e kemi të ftuar në Folship Show për ta dëgjuar pak Beratin pse ka vendosur të bëjë muzikë, më mirë me muzikë apo me kërcim. Ta shikojmë, e ftojmë Berat Haskaj! E kom vrejt edhe ta shikë kuptova që i ke hyrë seriozisht muzikës. Pse? Se kur ki ardhë si valtar këtu, ma ke dhonë dorën këshu, tamam. E ta shi ma dhe e këshu. O, pak ma gangsta. A, ma gangsta ta shi. He? O, qashtu, që fëtu ta shi pëllyp biznesi, pëllyp puna, dhe Barack Obama na e ke po. E kom po, bre, shoka ka. A i kur si përshëndet kështu, a ju përshëndet kështu, dhe në kryetor. Po, e di rame, na e ke po, pëse beqe me qërë, rame dhe pa këshu, e bjesh patla, pam, pam. Ti shkum dhe plung në ti shkum. Berat, si je? Mirë, fa mirë. As tu kërcys po lodhësh, as tu kënu. Heq kur. E ke lënë pak kërcimin apo jo? Jo, jo. Ke fillu muziken? E ku mbo një kong, është një kong pak ma urban style, është diçka ma amerikanë që ki mune me thonë. Ta që, po du me ta marrë hakun se herën e parë kër e bonën kongën, më ke thonë, hej vla, sajnën e mirë ki. Ta që, e ki pas për muziken. Po, sajnën e mirë ki, bro, që e ki për muziken. Ta që, edhe po thëmë që ki bo një sajnë shumë mirë. Falimdje. Edhe ke knu i kongë shumë mirë, pra lejtë kemi ftu në sonde për ta një gjuhë kongën tënde. Po. Si të mush menja me hynë muzikë, ta që? Po, shumë më shkru ishë në avëdinë pasi që më sheshin të vëllë zukrit kohën e të morë pjesë me këngëtarë ndryshme në për spotë, si përshamë në spotin tonë dhe me këngëtarë ndryshme, ma bëshim si s'me bënë ti një kongë tonë në me bënë i spotë, avëdinë. Për qefi ki bëha për përvare? E ku më bëha si adresë timen, që s'pëdi që më ta spjegu, është një loj adrese, ju më hi me bo vetë qito, po për fatë keq ta që më të bo dytën si s'pëm lojnë rratë. S'pëm lojnë rratë, po dhej. Amo, për herë parë ja ke njësë me bo muzikë, do më thamë me provu kur se ke provu për parë? Jo, ku më bo kongë veç për shushni, këna bo kështë për qefa, o bedin me ngu veç me shokë, që ta që ku më bo pak ma... Amo, ka ma shumë fitim me muzika se sa kërcimi, Berat? Kërcimi ka fitim, në ka fitim që më thonë më mbijetu ose diçka vetëm për gardaroa, për qef, me dollë, na imbroni, na isem fiton, amo për me mbijetu me valzim smune, se dush me pagu edhe tjerë që... Ta shi që të mrishat cakun e duhur si muzikant? A ka mu rritë edhe kilja e menjes madhe se kur janë rritë të këtë tjirë da jo? Jo. Asë në arë. Je thjesht me kam to. Si gjithë mund si kret njerës në bo që shemi. Kushta boni kongën? 61 Production është një kompani. Në Amerika? Jo, këtu në Zvicër. Oho, 61 Production o bua. Tekstin vetë. Tekstin e këmë bo aktori këtë këso jam vetë. Spotin e këmë realizu këtu në Zvicër edhe në Amsterdam. Kështu që... Në Amsterdam se? Po që është të një piesë në duftë... A ka diqka me kshusan është në kongë? Në kofë shop jena është punë e herë, në avu këto. Okej. Pak e inspirim, në kofë shop. Pak e inspirim, edhe e këna kryqë të është dele dhe spoti, po ku vanu përshka të aty në kompanisë, nuk e dirë që, po në rana diso ditëve delë në YouTube, ku mbo dhe kontrolët në arkiva Shqip, edhe me Suiza, në është ta e ditë Suiza, jena të është në bashkëmëni me ata, dhe ata në kështyrin kongën to. Që të kështyrin drejta të atërialën, zhite, po. Okej, Berat, unë e pata dëshirë me prezentu kongën tonë të publiku jonë, të në shikusit me zisë përpresin me një gjuhë kongën tonë, a dërë me një gjuhë apo jo? Një gjajnë i kongën e Berat Haskajt. Bravo, Berat, rëmë suksese. Atë kopi? Në ka kopë më t'imë. Suksese, Berat Haskaj. Shumë falim dirë. Besoj që ta që i projekti tjetër do vi prapë më fuqishëm. Besoj që po, jena të punu shumë serios edhe... Prapë solo vedhe me ke? Po, po. Bravo, mirë shumë. Pandej të nërë, po që i fësho, Altin Marashi në shumë mirë. Altin Pule e Marashi. Marashi morë. Mërë hakun, ta që ti 4 herë jam nga tru, mi a thonë njerë mbi emri ti dhe shokve ti, ta që i tha, thonë gjashtë me ta marë hakun, me thonë, Altin Pule e Marashi Marko. Ja, u këtër ma disi. Mërë ata e mjetë mesaj për të në shikusit? Ku do që jeni shqiptarë? Zvithran, qka do që e këqyrë në radio televizionis të një, po që i fsho këqyrë nëse me këta dy për në me kënoshni. U ta ozajme, një me kështë. Sukcese të urojme dhe të përcijet me duar të rëgjitjet fort dhe i big up fort. Shumë palim deri.